Përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ të orës 13:30, fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Nën ditë në shesh, mijëra e qytetarë protestojnë sërish sot në orën 18 para godinës së qeverisë. Rama të jap dorëheqjen nga posti. Sherr gjatë lojës mes të rinjve në Calceto vritet me armë zjarri 26 vjeçari në Paskuqan. Rritja drastike e çmimeve nga lufta me Iranin, inflacioni pëson rritjen më të lartë në 29 muaj, shkon në 3%. Bira e parë shqiptare, Bira Korça, mbizotëron në Unum Festival në Shëngjin. Vetëvendosje fiton zgjedhjet në Kosovë, por nuk mund të formoje vetëm qeverinë. Albin Kurti i gatshëm për bashkëpunim me çdo parti politike. Izraeli dhe Irani sulme të ndërsjella me raketa për herë të parë pas armëpushimit. Filipinet shkunden nga tërmeti 7.8 ballë mbi 30 të vdekur e qindra të plagosur, dëme të shumta. Njemi tani më gjërësish, mijëra e qytetarë protestuan brëm për të 8 ditë radhazi duke kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Me sloganin Shqipëria nuk shitet, pjesëmarrësit shprehën zemërimin ndaj qeverisë dhe politikës. Protesta vazhdoi për disa orë ku mijëra njerëz marshuan në rrugët kryesore të kryeqytetit. Protesta tjetër është njoftuar për në orën 18 të ditës së sotme. Vala e protestave në vend nuk ndalet. Mijëra njerëz dolën edhe këtë të diel në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë duke kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama në protestën e 8 radhazi. Me sloganin Shqipëria nuk shitet, pjesëmarrësit shprehen zemërimin ndaj qeverisë dhe politikës. Ne kemi arritur në pikën që themi boll është boll, boll është boll, boll është boll, boll është boll. Me thirrje dorëheqje, Rama në burg, Berisha në burg, pjesëmarrësit ngritën shqetësime që lidhen jo vetëm me ndërtimet në zonat e mbrojtura, por edhe me emigrimin, pronat, drejtësinë, arsimin dhe shëndetësinë. Një ndër folësit ishte edhe gazetari News 24 Klevin Muka. Më e rëndësishmja nga organizatorët është shpirti i gjithë këtij organizimi këtu, quhet Rinia Shqiptare! Nga momentet më simbolike të këtij tubimi ishte vendosja një gomoneje para kryeministrisë. Ajo përfaqësoi emigrimin masiv të shqiptarëve dhe largimin e të rinjve nga vendi. Një përfaqësues i grupit koordinues të protestës vuri në duke disa prej kërkesave të saj që sipas tij janë minimaliste dhe thelbësore. Shqipëria e re, kryeministri dhe ministrat të mos jenë më deputet, të mos jenë më kryetar partish. Duhet të mbaroj kjo, se nga kjo në vjen e gjithë e keqja. 2 mandate e vetëm kryeministër, nuk ka më detyra të tjera. Mbarojnë mandatet gërsëra. Protesta paqësore që njihet edhe si revolucioni i flamingove, dalloi edhe për mungesën e kordonit policor e dyerve të blinduara. Me thirrjen Shqipëria e shqiptarëve, jo e tradhtarëve, fjalën e mori një përfaqësues nga komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili bëri thirrje që Rama dhe Berisha të kërkojnë falje dhe të japin llogari para drejtësisë. Jam këtu i ardhur nga Amerika. Dorëheqje të pak kushte për Sali Berishën dhe Edi Ramën, të cilët janë 2 fajtorët kryesor që rinia shqiptare ka marrë rrugët e botës dhe punon si sklever në fabrikat dhe në minierat e botës. Kërkojnë falje, japin llogari para drejtësisë dhe të vetë në punë. Analisti Fatos Lubonja duke drejtuar protestuesve e cilësoi tumor situatën në të cilën ndodhet vendi. Kjo paroll, Shqipëria nuk është në shitje, mund të ishte edhe Shqipëria nuk është në grabitje, nuk është për të grabitur. Atyre që na kanë akuzuar midis të tjerave se jemi kundër zhvillimit me Demek. Ky nuk është zhvillim. Ky është një tumor që po rritet në trupin e Shqipërisë që duhet ta pastrojmë.
Një emigrant nga Zvicra bëri thirrje që protestuesit të lidhin besën në 10 qershor si lidhja e Prizrenit, pasi këta që janë sot në politikë vërejtja ai e kanë lidhur besën me të keqen. Ky është kuvendi kombëtar dhe ju jeni garantët, vazhdojeni se me datën 10 qershor të lidhemi këtu për besën përsëri me datë 10 qershor dhe të shporim ato që besën e kanë lidhur me të keqen. Nga podiumi i protestës një i ri kërkoi të marrin pjesë në tubim edhe figurat e njohura të artit teksa kujtoi shëmbjen e teatrit. Ku ka një artist ma qeni një në Itan Liçaja, në i Robert Drenika që jemi krenu me artistët e dhe. Eksperti mjedisit dhe pedagogu Tauland Bino u shpreh se Shqipëria vuan nga korrupsioni dhe kapja e shtetit. A është Shqipëria si gjithë Evropa? Shqipëria sot ka padrejtësi, ka palishmëri, ka korrupsion, ka kapje të shtetit. Dje në Zvërnez dhe Akërnik gjeta Trishtin, atë zonë që e kam parë sot e 30 vjetë, me tunat mrekullueshme gjeta të shkatruar. Ashtu si edhe në ditët e tjera të protestës, fëmijët kanë patur këndin e tyre të vizatimit ku kanë shprehur ndjesitë që kanë për ruajtjen e natyrës. Pas protestës para kryeministrisë, qytetarët marshuan nëpër qytet. Protesta në mbrojtje të Zvërnecit dhe jo vetëm ushtrinë edhe në Toronto të Kanadas, ku shqiptarë të shumë të mblodhen për të protestuar, me pankartë në duar si Zemra Mal, diaspora është me ju, apo Rama dhe Berisha në burg, si dhe në fillim kapën shtetin, pastaj dëbuan rinin, tani duan të shesin Shqipërinë. Shqiptarët që jetojnë në Kanada protestuan kundër qeverisë aktuale dhe në mbështetje të mijëra të rinjve që protestojnë prej ditësh në Tiranë. Dërsa në Tiranë zhvillohej protesta e 8, kryeministri Edi Rama ofendoi protestuesit duke i konsideruar si ignorant dhe delirant. Nga Elbasani, kreu i qeverisë sulmoi edhe analist, gazetar si dhe blogerët e rrjeteve sociale. Në 35 vjetorin e Partisë Socialiste në Elbasan, kryeministri Edi Rama me tone të ashpra ofendoi protestuesit që kanë zbarkuar në shesh prej më shumë se një jave dhe kërkojnë ndërheqjen e tij. Si mundet ne të katandisemi dhe të bëmi pre e ca ignorantëve, e ca delirantëve, e ca sharlatanëve që shkojnë me demek për mbrojtur mjedisin, edhe flasin për Shqipërinë e shqiptarëve, e flasin për të huajt që duhet i përzëm nga Shqipëria, e flasin për pronat e pronarve që duhen konfiskuar, e flasin për pronat e shtetit që nuk e diun se çfarë duhet bërë. Çfarë është kjo? Kreu i qeverisë ironizoi edhe influencerët e rrjeteve sociale që i kanë dhënë zë protestave të ditëve të fundit. Na e tregojnë korrupsionin blogerat që nuk lën para pa mbledhur duke treguar të gjitha anët e trupit që unë i kam tregu pa lek kur isha i ri. Dukshëm i acaruar, kryeministri Rama sulmoi edhe analistët dhe gazetarët që kanë kërkuar publikisht largimin e tij nga posti. Na tregojnë ne tradhtarët, disa analistë e gazetarë që paguen me lek në dorë, nuk deklarojnë pagat e tyre, po moral nga Mustafa Nano, i cili erdhi në zyrën time, ushtria t'jen kultuk, e më tha, nuk kam më fuqit me këtë vënd, tha, duhet shkoj ambasador. Mu që i shkret nuk është Faik Konica, po thash, mu që i shkoj ambasador në Zvicër, nuk mbajti do të një zyrë ku ishte vetëm me vetën e vetëm i sekretare, nuk bëri do të një punë për vëndin, e la në mes detyrën, dhe kthehet mbrapsht e tregon tani se si duhet ta bëj unë detyrën dhe se si duhet ta bëjmë ne detyrën. Në përgjigje të kërkesës së protestuesve për dorëheqje, Rama tha se Shqipëria nuk është shtëpi publike ku mund të bëhen zgjedhje vazhdimisht. Fevziu sa herë del në një aty në bulevard do zgjedhje. Po pse më? Qa është Shqipëria shtëpi publike që kushdo me nxjerr dufin shkoni futi pal zgjedhje? Zgjedhjet janë në 2029. O zogu, zgjedhjet ne i kemi fituar për të futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Duke imituar vajzat që dalin në protest para kryeministrisë, një moment ai la mesazhet politike dhe udhëroi të pranishmëve disa skena. Influencerat
aty ke... Si është ajo? Blogerat kapin njëri tjetrin, njëri të vishet si Flamengo, tjetri të vishet si unë, edhe të luftojnë kush fito. Forca e protestës në bulevard vjen pikërisht nga të rinjt, mes tyre ka student, aktivist, bloger dhe përdorues të rrjeteve sociale që po shpërndajnë video, foto dhe mesazhe në mbështetje të protestës dhe kërkesave të saj. Prej më shumë se një javë nga nisja e protestave masive që po mbahen para kryeministrisë kundër qeverisë, me mijëra qytetar kanë ndjekur zhvillimin e saj përmes ekranit të News 24 apo kanalit të këtij televizioni në YouTube. Pamjet e mbërritura në redaksin ton tregojnë se protesta ndiqet masivisht në ekranin e News 24 si brenda Shqipërisë, ashtu edhe në diaspor, duke treguar edhe një herë lidhjen e fortë që ky ekran ka me publikun në vite. Të gjitha ekranet e Tiranës të News 24 ku qytetarët ndjekin protestën para kryeministrisë. Në qendra lokale të Tiranës, ekranet e televizioneve qëndrojnë të hapura te News 24 dhe qytetarët ndjekin zhvillimet e protestës që prej një jave po mbahet para kryeministrisë. Foto që na dërgojnë shikuesit tregojnë interesin e madh për një lëvizje qytetare që ka nisur pas ngjarjeve të dhunshme në Zvërnec dhe që po merr përmasa çdo ditë më të mëdha, e po merr gjithnjë më shumë mbështetje, që nga dita e parë e protestës të dielën e kaluar, News 24 ka qenë në terren, duke transmetuar drejt për drejt, duke sjellë për publikun zërat e protestuesve dhe dinamikën e një proteste që po zgjerohet nga dita në ditë. Mes kërkesave të artikuluara nga protestuesit janë dorëheqja e kryeministrit Edi Rama, me akuzat për mungesë transparence, korrupsion dhe arrogancë në qeverisje. Një vit më parë, News 24 u përball me sulme dhe presione shtetërore, pikërisht për shkak të raportimit të tij kritik dhe të pavarur. Sot, një vit më pas, televizioni vazhdon të mbetet pika kryesore e referimit për mijëra qytetar që kërkojnë informacion në kohë reale dhe pasqyrim të plotë të ngjarjeve. Pamjet nga lokalet e kryeqytetit, ku ekranet janë të fokusuar te transmetimi News 24, janë një dëshmi e lidhjes së fortë që ky televizion ka ndërtuar me publikun ndër vite. Interesi për ndjekjen e protestës nuk është kufizuar vetëm tek ekranet televizive. Transmetimet live të News 24 po ndiqen gjërësisht edhe në YouTube dhe në rrjetet sociale, ku mijëra qytetar brenda dhe jashtë Shqipërisë po informohen në kohë reale për zhvillimet. Shqiptarët në diaspor nga Europa deri në Shtetet e Bashkuara ndjekin me vëmendje raportimet, komentojnë dhe shpërndajnë përmbajtjet, duke e kthyer protestën dhe mbulimin e saj mediatik në një nga temat më të ndjekura të ditëve të fundit. Besimi shikuesve dhe mbështetja e tyre e vazhdueshme mbeten forca më e madhe e News 24, televizionit dhe gazetarëve të tij, që vazhdojnë të qëndrojnë pranë qytetarëve dhe pranë të vërtetës. Mirë, shkojmë tani me një lajm të fundit. Një vrasje me armë zjarri u regjistrua me zgjidhjen e sotme në Paskuqan pas një konflikti pranë një kalçetoje. Për më shumë detaje në vendin e ngjarjes ndodhet gazetarja jon Gjensila Kodra. Gjensila, të përshëndes, cilat janë informacionet më të fundit lidhur me këtë ngjarje? Ka pasur një identifikim të autorit? Çfarë ka ndodhur? Daliana, të përshëndes, për më shumë se një ore, duke ju referuar zyrtarisht edhe burimeve të policisë të Tiranës, vijojnë kontrollet për të arrestuar autorin e vrasjes së 27 vjeçarit identifikuar si Ardian Baloshi. Sipas të dhënave që grupi hetimor ka regjistruar në vendngjarje, mësohet se 27 vjeçari Baloshi ishte duke lëvizur përgjatë kësaj rruge që ndodhet pas krave të mijë me ndihmën dhe të operatorit, duke qenë se vendngjarja vijon të jetë ende e rrethuar si
një skenkrimi nga ana e policisë për aq kohë sa vijojnë ende hetimet e grupit hetimor dhe të policisë së Tiranës për të sqaruar rrethanat e plota të këtij krimi. E konkretisht 27 vjeçari Ardian Baloshi ndodhej në këtë rrugë pasi është edhe banor i zonës, në zonën e Paskuqanit, duke kaluar së bashku me persona të tjerë. Por në momentin që ishte duke lëvizur në këmbë pranë një kalçetoje, në fakt i është afruar një automjet me të cilin lëvizte i dyshuari si autor Sadik Lanaj, një 39 vjeç, po ashtu banues i zonës. Sipas të dhënave që grupi hetimor ka siguruar, mësohet se mes tyre ka pasur një konflikt të çastit, por nuk përjashtohet që të ketë pasur edhe një konflikt të mëhershëm, pasi sipas banorëve të zonës kam pohuar se po ashtu ka pasur të dhëna nga grupi të mbledhura tashmë nga grupi hetimor se bëhet fjalë pra për një konflikt të hershëm më shumë se një vit më parë mes të dy protagonistëve, pra si viktimës Ardian Baloshi ashtu edhe autorit Sadik Lanaj. Ky i fundit tashmë i shpallur në kërkim nga ana e policisë dhe është duke u punuar së bashku me forcat të Renea për ta neutralizuar dhe për ta arrestuar për shkak të rrezikshmërisë të lartë që ai paraqet. Kjo për shkak se e njeh më së miri këtë zonë dhe menjëherë pasi kreu vrasje nuk ka zbritur sipas dinamikës së bërë pra në vendngjarje nga grupi hetimor, nuk ka zbritur nga automjeti, por menjëherë sapo ka parë 27 vjeçarin Ardian Baloshi menjëherë ka qelluar me armë zjarri dhe me të njëjtin automjet që ka qenë duke lëvizur përgjatë kësaj rruge është larguar sërish. Të paktën nga të dhënat paraprake dyshohet për një konflikt banal mes tyre, fillimisht u raportua për shkak se policia mori informacione nga banorët e zonës se ndodhi kjo ngjarje pranë një kalçetoje. Fillimisht u dyshua se bëhej fjalë për një lojë kalçetoje, por më pas me të mbërritur në vendin e ngjarjes rezultoi se ky konflikt nuk kishte të bënte me një lojë kalçeto, por me një konflikt të mëparshëm, pra më shumë se një vit më parë mes të dy protagonistëve. Deri në këtë moment është duke u kthyer jo vetëm vendi i ngjarjes për të mbledhur prova të mjaftueshme pra për të zbuluar dinamikën e plot, por njëkohësisht kryesisht në zona malore apo në banesa të ndryshme pra përgjatë kësaj zone u kontrolluan me agent të Reneas, kjo për shkak të rrezikshmërisë që autori Sadik Lanaj paraqet pra për shkak se është dhe i armatosur dhe që prej mesditës kur ndodhi dhe kjo ngjarje në zonën e Paskuqanit, ai vijon të jetë në kërkim nga ana e policisë. Mirë, Gjensira, të falenderoj për këtë raportim nga vendi i ngjarjes dhe për informacionet që përcolle. Përshëndes. Faleminderit ju. Mirë, lidhur me këtë ngjarje të rëndë, do të ndjekim tani deklaratën e kreut të policisë Tiranës Oliger Torba në vendin ku ndodhi dhe vrasja. Pashinja jete, shtetësi Ardian Baloshi, rreth i moshës rreth 27 vjeç. Nga konstatimet e parë, ky shtetas dëptimin e ka pasur me armë zjarri. Pasi punët mi fill policore dhe timore, nga ana jon është bërë i mundur dhe identifikimi i autorit dhe po punohet në bashkëpunim me një grup të strukturar hetimor, në bashkëpunim me forca speciale, autori dyshuar. Zotin Torba, një pyetje, cili është motivi, dyshohet paktën pista paraprake dhe ajo që bën më shumë përshtypje janë dhe forcat Renea në vendngjarje? Atëherë, duke pas parasysh dhe rreshmërinë e autorit të dyshuar, është gjykuar arsyeshme që në operacion të marrin pjesë forca speciale. Vjet motivit paktën çka dyshohet? Dyshohet për motive të dobta. Ku ka ndodhur ngjarja zotin Torba? Në rrugën Drevish Luga. Çfarë ambienti është? Ka ndodhur në rrugë. Zotin Torba, autori dhe viktima rezultojnë me precedent penal, çfarë mund të themi për sa i përket? Tani këto të gjithë këto çfarë kërkoni ju, i përkrasin e turisë hetimore, kështu që do jap një moment të dytë gjithatë. Janë të dy banorë të zonës? Po, të zonës. Janë banorë të zonës. Mendohet të ketë pasur bashkëpunëtorë edhe autori? Jo. Kanë qenë me automjete në këmbë? Ka qenë me automjet autori. Dihet nëse kanë pasur konfliktet më parëshme? Po, hetohet. Grupi hetimor, po për gjitha ato verifikimet e mundshme për të dalë një pjesë konkrete dhe qartë për gjithat. Ka plagosur të tjerë për të viktimës? Jo, nuk ka, vetë është një
personi i plagosur që më pas që a thash ka ndruar jetë në rrugës për spital. Është dërguar me automjet privat apo me ambulancë? Me automjet privat nga qytetar trasit. Faleminderit. Mirë, shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish me të tjera informacione. Rikthehemi për të vjuar me të tjera informacione. Ish Ministri i Ekonomisë Gencer Ruli u paraqit kësaj të hënën në ambientet e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ruli është thirrur në gjykatën e posaçme në kuadër të procesit gjyqësor të dosjes Partizani, ku nën akuzë është ish kryeministri Sali Berisha, dhëndri i tij dhe disa persona të tjerë. Ruli bashkë me disa ish zyrtarë në periudhën e qeverisë së vitit 2005 thirrën si dëshmitar për çështjen. Më herët, para trupit gjykues dhe prokurorëve janë marrë në pyetje disa ish funksionarë të administratës shtetërore për të dhënë deklarimet e tyre mbi rrethanat që lidhen me dosjen. Në seancën e kësaj të hënë pritet të dëshmojnë Ylli Pango, ish ministër i sporteve, Violeta Shqevi, ish drejtoresh në Ministrinë e Sportit, Paro Laci, ish presidenti i Partizanit, Tetis Lubonja, përgjegjëse në sektorin juridik të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, si Daltin Ceni, specialist në sektorin juridik të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Unum Festival u shtërua edhe këtë vit në arenën e bashkimit mes energjisë ndërkombëtare dhe traditës shqiptare, ku Bira Korça dominon si e vetmja markë autentike shqiptare me shitje maramense 84 shijeve të saj. Ndërsa Unum Festival përmban ndezur atmosferën në Bregdetin shqiptar me mijëra pjesëmarrës që shijojnë nitët e gjata të muzikës elektronike, suksesi i vërtet i këtij edicioni mban një emër ikonik që është Bira Korça. E vetmja birë shqiptare që ndjek dhe mbështet të festival, hap pas hapi, vit pas viti, është kthyer në shoqëruesën absolute të kësaj feste të madhe, duke dëshmuar se shija autentike nuk ka konkurrencë. Kjo është një birë shumë e mirë. E shijoj pafund shumë këtë shije që më lë kjo birë. Bira ka një shije shumë të veçantë. Më bëj ta shijoj këtë festival, ta shijoj shumë edhe më shumë se çdo e shijoja pa birën Korça. E njoh këtë birë më jep shumë adrenalinë dhe kënaqësi kur e konsumoj, e dashuroj si birë. Është viti i dytë që vi këtu dhe shijoj vetëm këtë birë. Në çdo cep të festivalit, aty ku muzika bashkohet me rërën dhe detin, stendat e birës Korça janë kthyer në piktakimin kryesor për shqiptarët dhe turistët e shumë të huaj. Ky sukses vjen fal një menuje të përzgjedhur që kënaq çdo qeliz. Gold by Korça, Korça Bjonde dhe Korça e Zez. Ndërsa festivali është ende në zhvillim e sipër, shifrat flasin vetë. Bira Korça po shënon shitje rekord, duke lënë pas çdo brand tjetër dhe duke u konfirmuar si pija më e kërkuar dhe më e konsumuar gjatë gjithë eventit. Ky sukses tregon se turistët ndërkombëtar po dashurohen pas produktit ton vendas, duke e kthyer birën Korça në një nga ambasadorët e vërtetë të Shqipërisë në sytë e botës. Më pëlqen dhe e zgjedh gjithmonë. Nga edicioni në edicion, besnikëria e kësaj marke ndaj eventeve të tilla, jo vetëm që ngre lart emrin e kompanisë, por dëshmon se kur bëhet fjalë për cilësi, traditë dhe fest, Bira Korça mbetet e para. Lëvizja vetëvendosje fitoi sërish zgjedhjet e parakohshme parlamentare duke siguruar 43% të votave, por më pak se në zgjedhjet e dhjetorit. Në vend të dytë u rendit PDK me 21% dhe në vend të tretë LDK me 17%. Në fjalimin e fitores, Kurti u shpreh gatshëm për bashkëpunim me partitë e tjera. LDK-ja kushtozoi për bisedim me emrin e Osmanit për presidente.
Lëvizja vetëvendosje fitoi zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 7 qershorit në Kosovë, por me rezultat më të dobët në krahasim me zgjedhjet paraprake të muajit dhjetor. Vetëvendosje doli e para me rreth 42.91% të votave, ndjekur nga Partia Demokratike e Kosovës me 21.8%, Lidhja Demokratike e Kosovës me 17.6%, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës me 7.17% dhe Lista Serbe me 6.17%. Në thesën e fitores, Kurti para mbështetësve në Prishtinë e cilësoi rezultatin zgjedhor si fitore të partisë së tij. Ai deklaroi se kjo është fitoria 5 të vetëvendosjes në zgjedhjet parlamentare brenda 7 vjetësh, duke përmendur fitoret në 2019, 2021, dy herë në 2025 dhe tani në 2026. Kurti theksoi se kjo përbën konfirmim të një dekade qeverisje të lëvizjes vetëvendosje, duke falenderuar mbështetësit për angazhimin e tyre. Sipas tij, vetëvendosja do të vazhdojë të udhëheqë me qeverisje të mirë dhe demokratike. Natyrisht që në javët mbijem do të komunikojmë, do të takojmë e do të bashkëpunojmë me të gjitha subjektet politike të Republikës Kosovës, sepse ne e kemi para së gjithash e mbi të gjitha interesin publik, vullnetin e përgjithshëm dhe Republikën sovrane e të pavarur të Kosovës, të cilës i shërbej me devotshmëri. Ish-presidentja Vjosa Osmani, e cila ishte pjesë e listës së Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kandidate e partisë për presidente, falenderoi qytetarët për mbështetjen në zgjedhje, duke e cilësuar rezultatin për LDK-n si fillim të një faze të re për subjektin politik. Ajo nënvizoi se lëvizja vetëvendosje nuk ka asnjë arsye për ta refuzuar emrin e saj për postin e presidentes. Ne do të punojmë që të kemi institucione sa më parë, LDK-ja e ka kandidaturën e vetë, dhe siç e përmenda, partia e parë nuk ka asnjë arsye të vetme që të thotë jo për këtë kandidaturë, përkundrazi ka mira arsye që të thotë po. Dhe që të gjitha ato mira arsye janë në interes të shtetit të Kosovës. Daljen e parë publike pas shpalljes së rezultateve paraprake nga PDK-ja bëri Vlora Qitaku, nënkryetare e kësaj partie. Ajo vlerësoi se rezultati i zgjedhjeve është pasojë e zhgënjimit të qytetarëve me qeverisjen e kryeministit të detyrë Albin Kurti. Qitaku tha se qeveria e Kurtit ka prodhuar zhgënjim dhe kriza të vazhdueshme, duke shtuar se kjo është reflektuar në pjesëmarrjen e ulët në zgjedhje. Komisioneria për zgjerim me Bashkimit Evropian Marta Kos uroi kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti për fitore në zgjedhjet e 7 qershorit në Kosovë, duke theksuar njëkohësisht nevojën për bashkëpunim mes forcave politike. Që Kosova të ecë përpara në rrugën e saj drejt BE-s, forcat politike duhet tani të bashkohen dhe të gjejnë kompromis për të ndërtuar stabilitet institucional, shkroi Kos në platformën X. Ajo shtoi se pret me padurim të vizitojë Kosovën për të intensifikuar punën rreth integrimit evropian dhe vazhdimin e mbështetjes përmes planit të rritjes së BE-s. Inflacioni i çmimeve pësoi rritje të ndjeshme në muajin maj, duke i regjistruar shifrën më të lartë në 29 muajt e fundit. Shkak është bërë rritja e çmimit të karburanteve, i cili ka ndikuar zinxhir edhe te çmimet e tjera. Inflacioni në Shqipëri ka arritur nivelin më të lartë të 29 muajve të fundit, si pasojë e ndikimit që lufta në lindjen e mesme ka dhënë në tregjet ndërkombëtare të energjisë dhe zinxhirin e furnizimit. Sipas të dhënave të Instat, norma e inflacionit në muajin maj arriti në 3% nga 2.2% që ishte një vit më parë. Rritja e çmimeve të energjisë ka sjellë shtrenjtim të një sër produktesh dhe shërbimesh, duke ndikuar drejt për drejt në koston e jetesës së qytetarëve. Ndikimin më të madh në inflacion edhe a grupi qira, ujë, energji elektrike, gaz dhe karburante të tjera, i ndjekur nga ushqimet dhe pijet jo alkolike, po ashtu transporti u shtrejtua ndjeshëm për shkak të rritjes së çmimeve të karburanteve. Sipas Instat, rritje kanë pësuar dhe çmimet e sigurimeve dhe shërbimeve financiare, argëtimit të restoranteve dhe akomodimit, ndërsa ulja është regjistruar vetëm te grupi i veshjeve dhe këpucëve. Banka e Shqipërisë vlerëson se inflacioni ka arritur tashmë objektivin prej 3% dhe do të vijojë monitorimin e zhvillimeve ekonomike për të ruajtur stabilitetin e çmimeve. Aktualisht norma baze e interesit mbetet në nivelin 2.5%. Rritja e inflacionit po reflektohet në buxhetet familjare, duke i bërë më të kushtueshme shpenzimet e përditshme për qytetarët shqiptar.
Banorët e fshatit Mab në Dajç të Lezhës prej vitesh përballen me mos furnizim me ujë të pishëm, ndërsa janë të detyruar të udhëtojnë disa kilometra larg banesave të tyre për të blerë apo mbushur ujë në burime. Të gjendur përballë kësaj situate, banorët kërkojnë zgjidhje nga institucionet përgjegjëse. Sigurimi ujë të pishëm fion të mbetet sfidë e vazhdueshme për qytetarët shqiptar ndonse në çdo fushatë elektorale. Prej dekadash premtohet furnizim me ujë 24 orë. Përballë kësaj situate janë dhe banorët e fshatit Mab në Dajç të Lezhës, të cilët thonë se rrjeti ujësjellës është jashtë funksionit, ndaj detyrohen të udhëtojnë disa kilometra larg banesave të tyre për të blerë apo mbushur ujë në burime. Vetëm me shpemet tona. Kjo ka 5-6 vjet që është ndërprerja ujtë që u bën investimi i dytë. Ai një depo sto sipër nuk punon. Ujtë e pishëm kena shku në koman në Hajmel, në Nshat, me mushim me makina bidona. Mushim për javë, për 2 javë. Një 3-4 hera kënë bo, edhe ujtë pishëm nuk kena. E blem diqan me bidona, zhjithën nuk kenë përmdu, alo gjëndësh. Banorët thonë se mungesa e ujit të pishëm ju ka vështirësuar jetesën veçanërisht gjatë sezonit veror, ku nevojat për ujë janë më të mëdha. Kosto normal që ka, sidomos në periudhën e verës, normale s'është, absolutisht, por ne jena mësuar me këtë normale. Kena vite si e blej. Investimi ka kenë i kot, i pa plot. Kosto është sa të dush, rrena, të tanë, djath e të majtë. Pavarësisht se mungesa e ujit të pishëm mbetet një nga problemet më shqetësuese për komunitetin, ende nuk ka një plan konkret për ndërtimin e një ujësjellësi të ri në fshatin Mab, ndërsa pasojat e kësaj situate vazhdojnë t'i vuajnë rreth 300 familje që jetojnë në këtë zonë. Banorët kërkojnë ndërhyrjen e institucioneve përgjegjëse për t'i dhënë zgjidhje një problemi jetik që prej vitesh vazhdon të mbetet i pasgjidhur. Me lajmet nga bota, Izraeli kreu sulme ajrore në Iranin perëndimor dhe qendror pasi Irani hodhi raketa në Izraelin verior. Kjo është hera e parë që Irani dhe Izraeli kryen sulme në territorin e njëri tjetrit, që kur armë pushimi hyri në fuqi 2 muaj më parë. Korpusi i Gardës Revolucionare Islamike njoftoi se kishte shënjestruar 2 baza ajrore izraelite në Nevatim dhe Tel Nof. Ushtria izraelite njoftoi se forcat e saj goditën objekte të lidhura me regjimin iranian në orët e para të 8 qershorit, në përgjigje të sulmeve të Teheranit ndaj Izraelit. Kjo ndodhi pak orë pasi presidenti amerikan Donald Trump tha se do t'i kërkojë kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu të mos ndërmarrë sulme të tilla. Forcat ajrore të Izraelit goditën objektiva ushtarake që i përkasin regjimit terrorist në Iranin perëndimor dhe qendror pak kohë më parë, shkruan forcat e mbrojtjes së Izraelit në platformën X në orët e para të 8 qershorit, por nuk dhanë më shumë detaje. Televizioni shtetëror iranian raportoi se shpërtimet janë dëgjuar në qytete të ndryshme të vendit, përfshirë Teheranin, Karajin, Tabrizin dhe Isfahanin. Paraprakisht Irani lëshoi një breshëri raketash drejt Izraelit, çfarë shënoi për shkallëzimin e parë të tillë që nga arritja e një armpushimi të brisht më 8 prill. Irani tha se veprimet e tij ishin përgjigje ndaj sulmeve izraelite në Beirut. Pavarësisht veprimeve të Iranit, Trump tha se marrëveshja me Teheranin për të shndruar armëpushimin në një paqe të qëndrueshme është ende shumë afër, duke shtuar se nuk do të donte që sulmet me raketa të Iranit ndaj Izraelit ta prishnin procesin. Të paktën 32 persona humbën jetën pasi një tërmet me magnitudë 7.8 Richter goditi brigjet e ishullit Mindanao në Filipinet Jugore. Tërmeti ndodhi të hënën në orën 7:37 sipas orës lokale, duke shkaktuar alarm për tsunami në Filipine, Indonezi, Japoni dhe Australi. Disa prej tyre u anuluan disa orë më vonë. Videot dhe imazhet treguan ndërtesa që u shembën pas lëkundjeve të forta. Të paktën 134 persona u raportuan të plagosur në disa provinca, më shumë se 130 pas lëkundje me magnitudë që varionin nga 1.3 deri në 6.7 u regjistruan pas tërmetit fillestar. Tërmetet janë të zakonshme në Filipine, të cilat ndodhen në unazën e zjarrit gjeologjikisht të paqëndrueshme, ndërsa shumica e këtyre tërmeteve janë të vogla dhe kalojnë relativisht paqësisht, disa kanë rezultuar vdekjeprurse. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak me biseda në studio.